Ines Maras, nderuar trener dhe gjithë ju që jeni këtu dhe ju shumë të respektuar fëmijë. Për mua është një kënaqësi e veçantë sot që i respektuari mjeshtri i karates profesor Besniku më dha këtë mundësi që jemi në mesin e juaj dhe sigurisht në prezencën edhe të legjendës së karates Enverit Drizi që sot të dova bëhet qendër e këtij manifestimi kaq madhështor. Për mua mbetet një obligim që në vitet në vijim në bashkëpunim me profesor Besnikun, me mjeshtrin e karates dhe gjithë klubet e karates këtë eveniment të ngrejmë edhe në nivele më të larta.